Policia e shtetit në Durrës ka ndaluar dy inspektore të autoritetit kombëtar të ushqimit, rasti të cilëve u bë publik nga mediat teksa merren rishfet pranë një bar restoranti. Burimi zyrtar i drejtorisë policisë së shtetit në Durrës kanë bërë të ditur se ngjarja ka ndodhur më 18 shtator, ku inspektorët Arben Gupi dhe Mediçela nuk kanë përpiluar aktin e konstatimit të shkeljes së kushteve sigurisë ushqimore në këmbim të shumës prej 8000 lekëve të reja. Me njëherë pas bërjes publike të këtij rasti, autoriteti kombëtar i ushqimit vendosi pezullimin nga detyra të dy inspektorëve. Sipas raportimeve në media, rasti në fjalë ka të bëjë me një kontroll të ushtruar nga dy inspektorë të autoritetit kombëtar të ushqimit pranë një lokali në Durrës, ku kanë verifikuar kushtet e sigurisë ushqimore. Gjatë kontrollit, dy inspektorët kanë zbuluar një mangësi në kushtet e sigurisë lokalit, mangësi kjo që lidhet me detyrimin për të dezinfektuar mjediset e brendshme të punës. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka njoftuar dje pezullimin nga detyra të dy inspektorëve deri në marrjen e masave të mëtejshme pas hetimit administrativ të kësaj shkelje. Ndërkohë në drejtimin e prokurorisë, ky rast është marrë në hetim nga policia e shtetit, e cila ka marrë në pyetje dy inspektorët, ashtu edhe personelin e shërbimit, që gjendej në lokal në kohën e kontrollit nga ana e autoritetit kombëtar të ushqimit. Veprimet hetimore kanë zbuluar se dy inspektorët kishin pranuar rishfet nga një punonjës i lokalit me qëllim që ata të mos plotësonin aktin e konstatimit të shkeljeve, që në fakt nënkuptonte dhe vendosen në një gjobe. Krahas ndalimit të dy inspektorëve të autoritetit kombëtar të ushqimit, policia e shtetit ka marrë në hetim në gjendje të lirë edhe punonjësin e lokalit. Inspektorët akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre, ndërsa punonjësi i lokalit akuzohet për dhënje rushfeti.